अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आजकल हम देखते हैं कि जुल्म व बर्बरियत के कितने नमूने या वाक़यात हमें मुसलमान कहलाने वाले ममालिक में नजर आते हैं. Në këtë kohë që jetojmë, kemi vënure se akte barbare dhe ngjarjet të përgjakshme dhe mizore që shfaqen në vendet ashtu quajtura muslimane nuk kanë asnjë ngjashmëri në shtete jo muslimane, ose të paktën nuk vërshojnë aq masivisht siç ndodh në vendet muslimane. Madje nëse ndodh ndonjë padrejtësi apo mizori në këto vende, qoftë nga organet shtetërore apo nga një grup apo individ, zëri i qytetarëve kundër tyre është shumë i fuqishëm. Para disa ditësh, ngjarje të tilla ndodhen edhe në Amerikë dhe ato si reagim shkaktuan protesta masive. Megjithatë, sa më shumë Islami thekson për dashuri dhe harmoni reciproke, aq më shumë qeveritë muslimane apo grupe dhe organizata të tjera të formuara në bazë fetare, qofshin për interesat e tyre personale apo në petkun e vendosjes së paqes, ushtrojnë mizori të paimagjinueshme në emër të Islamit. Pra, ata po veprojnë kryekëput kundër porosive të Islamit. Sot janë themeluar mjaft organizata ekstremiste, të cilat qoftë në emër të Islamit apo gjoja për të vendosur shariatin, po kryen mizori aq barbare sa që çdo kujt i tronditet shpirti dhe ai i brengosur dhe i sfilitur pyet veten se vallë a janë njerëz këta që po bëjnë këto veprime, apo është ndonjë krijesë tjetër më e egër se kafsh. Para disa ditësh u përballëm me një shfaqje të tillë mizore në Pakistan, që nuk kishte vetëm mizori, por ishte shembulli më i shëmtuar i barbarisë dhe egërsisë vrastare. Ishte një ngjarje tronditëse që t'i rrëqes trupin njeriut. Një kërdi e tillë që edhe njerëzia tolerinte nga dhembja. Çdo kush që kishte edhe një grim ndërgjegje e njerëzie u përpolit si peshku në me rrua nga kjo masakër. Para 4 vjetësh e gjysmë, një kërdi e tillë ngjau në xhamin ton në Lahore. Madje në një televizion britanik, ndoshta BBC-ja,
në një insert duke raportuar 5 sulme më tragjike të ndodhura në Pakistan gjatë 5 viteve të fundit, renditi edhe sulmin ndaj xhamive tona në Lahore. As qeveria e as pjesa dërmuese e popullit, ndoshta nga frika e hoxhallarëve, nuk shprehen asnjë ngushëllim për dhimbjen që duruan. Madje nuk e konsideruan atë tragjedi të denje as për ngushëllime. Ndërsa neve i dhimbset njerëzia dhe përpolitemi në ankth kur shohim se njerëz po vuajnë dhimbje të papërshkrueshme. Madje ata ishin adhetarët tanë, ishin të gjithë musliman dhe zemrat i kemi të mbushura me dashuri dhe dëmshuri për ta. यहाँ के एक टीवी चैनल है कानून BBC ने पाकिस्तान के में होने वाले ऐसे वाकया Jemi të tërënditur dhe shqetësuar nga ngjarja e rëndë ndodhur në Pakistan pak ditë më parë. Jemi të shqetësuar sepse ndihem dëmshuri për ta. Dhe ishte natyrshme që të shqetësoheshim duke parë këtë mizori mbi të. Barbaria kishte arritur kulmin e saj, sepse shumica nga viktimat e kësaj tragjedie janë fëmijë të pafajshëm, me një moshë të njom prej 5 apo 6 vjetësh deri në 13 vjeç, që martirizuan barbarisht. Ata ndoshta nuk e njihnin asgjë nga terrorizmi. Nuk dinin as dallimin midis muslimanit dhe jo muslimanit, por dora vrase u akëputi jetën mizorisht. Allahu i mbuloft me mëshirën dhe faljen e tij dhe u dhënë sabër e gajret prindërve të tyre. Këta fëmijë u vunë në shënjestër të mizorisë, sepse këta të ashtu quajturit mbrojtës së shariatit donin të hakmereshin me ushtrinë pakistaneze. Çfarë islami është ky? Çfarë shariati është ky? I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar rreptësisht nga përdorimi i çfarëdo agresioni apo dhune ndaj grave dhe fëmijëve gjatë luftës. Duke dhënë llogari para profetit sallallahu alaihi wasallam për vrasjen e një fëmije hebre, një sahabi u përgjigj profetit sallallahu alaihi wasallam duke thënë: "O i dërguari i Zotit, ai fëmijë ishte hebre. S'është hata e madhe, edhe pse u vra gabimisht." I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ju drejtua dhe i tha: "A mos ishte ai një fëmijë i pafajshëm, i biri i një njeriu?" Pra, kjo është standardi i mbrojtjes së shenjtërisë së njerëzimit, që manifestohet dendur në karakterin e shkëlqyer të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. I tillë ishte modeli i lartë i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ndërsa sjellja e këtyre keqbërësve, të cilat ushtrojnë këto mizori në emër të Islamit, janë krikëput ndryshe. Pra, çdo kush, qoftë musliman apo jo, ka shprehur keqardhje të thellë mbi këtë krim barbar. Para 2 ditësh, kisha e Anglisë për herë të parë emëroi një grua në postin e Peshkopit. Edhe në këtë ceremoni, ata shprehen ngushëllim për këtë tragjedi dhe mbajtën heshtje për 1 minutë. Ata gjithashtu bën lutje sipas mënyrës së tyre. Pra, çdo kush pavarësisht besimit që ndjek, u prek nga kjo ngjarje e dhimbshme. Ndërsa në anën tjetër, disa të ashtu quajtur musliman, autor të këtij krimi i makabër, duke përfaqësuar 3 apo 4 organizata, deklaruan krenarisht në një zë se nuk kemi asnjë keqardhje për këtë ngjarje. Pra, shohim se edhe ai njeri që mund të kishte qoftë një grimës të vogël njerëzie, shprehu keqardhjen e tij. Ndërsa ne që jemi musliman ahmedian dhe gjithmonë mundohemi të vim ndihmë të tjerëve me ndjesi më dashamirëse njerëzore, e ndjejmë shumë këtë dhimbje. Një ngjarje e vogël na pikëllon thellë dhe na mbërngos shpirtin. Kam marrë mjaft letra ku antarët më kanë shprehur keqardhjen e tyre duke treguar se atë ditë kanë përjetuar një dhimbje therrse që sëmboi në shpirt. Unë personalisht kam përjetuar një rëndesë në shpirtin tim atë ditë.
Kur njeriu përjeton këtë gjendje, ai lutet për shkatrimin dhe shfarosjen e këtyre mizorëve të pamëshirshëm. Allahu i shfaroft këta mizor e mendjelik dhe i pastroft jo vetëm këtë vend, por të gjitha vendet muslimane nga element të tillë. Duke parë tragjedi të tilla, u ngrisën plagat e vjetra të ahmedianëve. I ndje një dhimbje therse edhe për ata fëmijë të pafajshëm, prindërit e të cilëve u ndan përgjithmonë për tyre. Allahu dhënë gajret dhe durim fëmijëve të martirëve dhe i mëshiroft. Qoftë Allahu mbi soft nevoja. Këto ngjarje të terrorit dhe mizorisë së ashpër janë fatkeqësi të gjitha vendeve muslimane. Ky nuk është vetëm një rast specifik që ka të bëjë me Pakistanin, por mizori të tilla shfaqen ditë për ditë në Irak, Siri dhe në Libi e të tjerë. Por mbi të gjithë, barbaria më e madhe është se këto mizori po kryhen në emër të Zotit të lartësuar dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Sipas një raporti, vetëm në Siri gjatë luftimeve midis regjimit dhe grupimeve sunite janë vrarë më shumë se 130.000 persona, ndërsa 6.600 e viktimave janë fëmijë. Më shumë se 30% të vrarëve janë civil. Po kështu, mijëra persona janë vrarë nga organizata e ISIS-it. Qindra gra dhe vajza janë përshkatuar sepse ato kishin refuzuar të martoheshin me luftëtarët e tyre. Sipas disa burimeve, situata aktuale e kësaj mizorie dhe kërdie është shumë herë më alarmante se sa paraqitet sot. Duke parë gjithë këtë gjendje, çdo kush që e kupton sadopak esencën e Islamit, turloset dhe shastiset se çfarë Islami po ndjekin këta. Si po bëjnë ata masakra në emër të atij Zotit, i cili është i gjithëmëshirshëm, i butë dhe mëshirëplot. Mëshirën e të cilit as nuk e përcaktojmë dot. E gjithë kjo mizori po ushtrohet në emër të atij profeti madhor, të cilin Zoti e ka quajtur mëshirë për mbar njerëzimin. E gjithë kjo kërdi po bëhet në emër të atij ligji, i cili këshillon për të qëndruar besnik parimit të drejtësisë, edhe pse përballemi me armiqtë të përbetuar. Allah thot: Ja ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'an qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. O besimtar, bëhuni të qëndrueshëm në kauzën e Allahut, duke dëshmuar për drejtësinë. Kurse si nuk do t'ju nxjisë urrëtia ndaj ndonjë populli për të bërë padrejtësi. Gjithmonë bëni drejtësi. Kjo është më afër pëlqimit të Zotit. Frikësojuni Allahut. Allahu është i dijshëm për çdo gjë që bëni ju. Surja Al-Maida, ajeti 9. Këtu Zoti i Madhërisëm po lartëson standardet e drejtësisë, duke theksuar se mungesa e këtyre standardeve përbën mungesën e besimit. Pra as që armiqësia ndaj ndonjë populli nuk do t'ju nxjisë për të zbritur nga kriteret e drejtësisë. Duke u përmbajtur mësimeve të Islamit, duhet ta shfaqni atë shëmbulltyr që bukuria e Islamit të manifestohet anë mban botës. Virtytet e drejtësisë dhe mirësisë suaj le të dëshmojnë e përsinë e porosive të Islamit. E askush të mos akuzojë Islamin. Sikur edhe këta që veten e quajnë musliman, të mendonin të tyre me të vërtetë i tërheqkan jo muslimanët drejt Islamit. Jo, përkundrazi, sjelljet e tyre
po largojnë vetë tanët val këta fëmijë të cilët kanë parë shokët e tyre duke rënë prej të kësaj mizorie, barbarie. सैकड़ों औरतों A mund të besojnë se autorët e këtij krimi ishin musliman? एक लाइन में खड़ा करके गोली से उड़ा दिया गया, Nëse do t'i konsiderojnë शादी करने से इनकार। si musliman, atëherë duhet të përbalen me pyetjen: a është ky Islami që duhet të ndjekin? Pra, kësi soi njerëzish, jo vetëm që bëjnë zullume e masakra në përbot, por duke i larguar brezave të rinj, ata po shpartallojnë edhe të ardhmen e tyre. Sikur këta dietar musliman, të cilët vetëm për shkak të interesave të tyre të ulta, të grupimeve dhe ndarjeve sektare, kanë krijuar इंसान परेशान हो जाता këto organizata ekstremiste, të rregullonin drejtimin e tyre dhe të angazhoheshin për të përcjell brezave të ashme है कि नाम पर हो रहा है, Islamin e vërtet, जो रहमान खुदा है। të shfarosnin këto grupe fanatike përmes armës së mësimeve të Islamit të vërtet. Megjithatë, kjo mund të realizohet vetëm nëse ata të pranojnë imamin e kohës dhe jo që të nënshtrohen vetë mësimeve të vërteta të Islamit, por të nxisin edhe të tjerët për këtë. Ky shërbëtor besnik i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, duke u tërhequr vëmendjen hoxhallarëve, kishte thënë: या अय्युहल्लज़ीना आमनू, nëse hoxhallar musliman përqendrohen bashkërisht për t'u hequr muslimanëve të dhunshëm këtë ide të gabuar, pra të ekstremizmit dhe jihadit, atëherë ata padyshim do t'i bëjnë një favor të madh këtij umeti. Jo vetëm kaq, madje përmes tyre njerëzit do të mësojnë vetit thelbësore të Islamit dhe do të bien të gjitha neveri dhe urrëtie të cilat kundërshtarët e fetës gabimisht i atribuonin Islamit. साफ करो, ये तकवा के सबसे ज्यादा करीब। Pra, kjo është brenga e Mesihut të premtuar selam për përhapjen e mësimeve të bukura të Islamit. Dhe duke synuar këtë qëllim, ai u bën thirrje edhe hoxhallarëve jo ahmedian, që ata të flaknin ekstremizmin nga mendja e tyre dhe në vend të tij të mbështesnin dashurinë dhe harmoninë. Por ku ta dëgjonin këtë të ashtu quajturit hoxhallar? कौम की दुश्मनी भी Pra, ku ta dëgjonin këtë të ashtu quajtur hoxhallar, të cilët në vend të mbrojtjes së shenjtërisë së Islamit synojnë vetëm interesa politike dhe personale. साफ की तालीम में ऐसे Për sa i përket kësaj ngjarje, edhe unë kam vëretur se dietarët nuk kanë dënuar këtë akt me aq patos dhe hidhërim që i takonte. Ndoshta sot me çështë e xumaja duhet të kenë shprehur keqardhjen e tyre. किसी की Ata kur nuk duhet të harrojnë këtë porosi të Zotit se काश के ये wattaqullah, keni frikë Allahut. Allahu i lartësuar është gjithmonë i dijshëm për atë që ju bëni. E sigurisht, ai nuk mbikëqur gjithçka se duhet të jetë i gjithdijshëm e informuar, por ai vendos fatin e çdo kujt sipas veprave të bëra. Andaj edhe keqbërësit të pësojnë vetëm një përfundim të keq. अपने साथियों को Pra, nëse duam të mbarsojmë dynjan si dhe ahiretin ton, atëherë porositë e Allahut duhet t'i zbatojmë duke vepruar me drejtësi. और अगर समझेंगे Për sa u përket besimtarve, Allahu thot: "Ruhama u bainahum." Pra, janë të mëshirshëm ndaj njëri tjetrit. Ndërsa këtu leqet të jenë të dhemshur në raportet të ndërsjella, ata sillen më egërsisht me njëri tjetrin se sa me armik. बल्कि Tani, afërsisht këta 200.000 njerëz që janë vrarë mizorisht, janë shembull i kësaj barbarie ndaj popullit të vet. कि मुसलमान E njëjta sjellje shfaqet edhe në martirëzimin e këtyre fëmijëve në një akt makabër që shënon kulmin e padrejtësisë. पसंद ग्रोहों को जन्म Val, a kujtojnë këta se nuk do të ndëshkohen për mizoritë e tyre? Jo, kurse si jo. बताने वाले Allah thot: وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. Pra ai që vret një besimtar qëllimisht, dënimi i tij është xhenemi, dhe ai do të qëndrojë atje për një kohë të gjatë. Allahu është i zemruar me të
e mallkon dhe i ka përgatitur një ndëshkim të madh. An-Nisa, surja 4, ajeti 94. Pastaj Allah thot se kush është besimtar? Ai thot: "Wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina." Pra mos i thoni atij që ju përshëndet me selam, duke thënë se ti nuk je besimtar. Pra Islami e mbron shenjtërinë e vllazërisë. Por nëse dikush e cënon apo e qënderon dhe derdh gjakun e një besimtari, atëherë sigurisht xhenemi është vendbanimi i tij. Sipas dekretit të Zotit, njeriu do të jetë i mallkuar. Ata sulme vetvrasëse apo në luftë dhe për shkak të keq interpretimit të dietarëve kujtojnë se pas vdekjes do të fitojnë kënaqësinë e Zotit, le të dinë se duke vrarë besimtar të pafajshëm, ata do të tërheqin jo mëshirën, por mallkimin e Zotit. Dhe vendbanimi i tyre përfundimtar është xhenemi. Në lidhje me besimtarin, Allahu thot, duke qartësuar se nëse dikush ju përcjell mesazhin e paqes, atëherë nuk keni asnjë të drejtë për ta vrarë atë. Tani, kush të na tregojë fajin e këtyre fëmijëve të pafajshëm? Ata po merrin arsim për të bërë pjesë e dobishme të shoqërisë, për të bërë pasuri e vendit dhe për të përhapur paqen dhe harmoninë. Habitemi kur shohim se këta të ashtu quajtur ulema po japin mësime që nxisin ekstremizmin, ndërsa Islami përmban mësime të shkëlqyeshme. Vetëm të paditurit apo ata që kanë njohje shumë të paktë mund të ndikohen nga predikimi i tyre, e pastaj bëjnë veprime ku shfaqet vetëm egërsi dhe barbari. Zoti tregon se kjo drejtim të shpije vetëm drejt zjarrit të xhehenemit. Madje duket sikur këta edhe xhehenemin e përfiturojnë si diçka porrallore apo filozofike. Prandaj nuk u binden as fjalëve të Zotit, nuk i friksojnë as paralajmërimet e Allahut dhe vijojnë t'i presin kokë njëri tjetrit. Nëse u mungon besimi në ahiret, atëherë Zoti u tregon edhe gjendjen e tyre në këtë botë, duke lajmëruar se nëse ata guxojnë të cenojnë e shkelin dinjitetin e vëllezërve të tyre, atëherë ata do të poshtrohen vetëm veten e tyre. Nuk do të fitojnë asnjë nga qëllimet e tyre që i kanë vënë vetes në këtë botë. Allahu thot: "Wa atiu Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin." Do me thënë, nënshtrojuni Allahut dhe të dërguarit të tij dhe mos u zini me njëri tjetrin. Ndryshe do të dobësoheni dhe do të ikë fuqia juaj dhe tregohuni të vetë përmbajtur, sepse me të vërtet Allahu i do të durueshmit. El-Anfal, surja 8, ajeti 47. Fjalët e Zotit sot po përmbushen 100% mbi gjendjen e muslimanëve. Fuqia e tyre ka kohë që është sosur për shkak të konflikteve dhe mosmarrveshjeve të tyre të brendshme. Organizata të panumërta ekstremiste kanë shndruar këto shtete në fush beteje. Ata u ljupin ndihmë vendeve perëndimore, ndonse shtetet muslimane kanë formuar organizatën e tyre, por ajo nuk ka asnjë ndikim. Shteteve muslimane u mungon uniteti dhe bashkimi dhe si rrjedhoje nuk kanë as paqe e as stabilitet. Nuk mbajnë asnjë ndikim para vendeve jo muslimane. Madje frenat e tyre e kanë fuqi të mëdha. Nëse vjen presidenti, kryeministri apo qoftë kreu ushtrisë së ndonjë vendi perëndimor dhe thur disa lëvdata për ta, lideret tanë kujtojnë sikur kanë filluar të kësaj bote. Ata kanë harruar plotësisht aspektin e Zotit
dhe janë kërrusur para banorëve të tokës dhe i konsiderojnë mjet shpëtimi. भाईचारे का Pra janë gjithë farë arsyesh इस्लाम ने që prin vendeve muslimane drejt shkatrimit. Në përgjithësi bëhet një padrejtësi që bën buje dhe i shkakton popullit jehon të madhe. E pastaj po ky popull që është në shumicë luan si lodër në dorën e këtyre zullumqarëve keqbërës. जो लोग Pra derisa ata nuk i nënshtrohen plotësisht Zotit të lartësuar, और ख्याल nuk respektojnë rregullat e drejtësisë, qoftë karshi kundërshtarëve, derisa nuk i japin mbrojtje çdo kujt që i përshëndet me selam, derisa nuk vendosin modelin e vllazërisë së ndërsjell, मोमिन को मारकर derisa shteti nuk kujdeset për popullin e vet, e derisa populli nuk i bindet autoritetit, atëherë derisa zemrat nuk i ndjejnë frikë ndaj Zotit, deri atëherë do të vijojnë të ndodhin ngjarje të tilla. होने के लिए Asikur edhe liderët tanë të ashtu quajtur dietar dhe populli ynë ti kuptojnë këtë çështje. Dhimbja e umetit musliman na mundon edhe ne, sepse ata i drejtohen profetit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Imami i kësaj kohe, Mesihu premtuar alayhis salam, na ka porositur për të shprehur dhemshuri dhe dashuri ndaj të gjithë atyre që ndjekin rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai na porosit e dil është një varg në gjuhën perse, ai thot e dil tuniz khatere ina nigahdar ka akhir hubbe pejgamberam. Se o shpirt ki merak për këta njerëz dhe silluni me ta me dhemshuri e zemërgjerësi, sepse ata mëtojnë për besnikrin ndaj pejgamberit tim sallallahu alaihi wasallam. सवाए बहीमियत के और कुछ साबित नहीं Ne sigurisht shprehim keqardhje për këtë mizori ndaj nesh, por kur nuk hakmerremi. Përkundrazi ne i lutemi Zotit që t'ua pastrojë zemrat. अल्लाह ताला की बातों पर Zoti mundsoft të kuptojnë se muslimanët ahmedian ushqehen me dhemshuri të sinqert dhe dashamirësi उनको कोई असर नहीं होता të vërtet और एक दूसरे की për umetin musliman. Dhe këtë na ka porositur vetë Mesihu premtuar alayhis salam. आखिरत पर कामिल यकीन Ai na porositi për të shfaqur ndjenjat më fisnike dhe mshurie për të gjithë. इस दुनिया Ai ka theksuar se Islami këshillon butësi dhe zemërgjerësi, की अगर तुमने भाई भाई के तकद्दुस को पामा dhe ato janë tipare të besimtarëve musliman. खत्म हो जाएगी Prandaj ne gjithmonë duhet të respektojmë këtë porosi. तुम हासिल नहीं कर सकोगे Ai gjithashtu ka thënë se çdo njeri duhet të analizojë veten se deri në çfarë shkalle ai respekton këtë porosi. चुनांचे अल्लाह ताला Dhe deri në çfarë mase ai sillet me dashamirësi ndaj Zotit. वला तनाज़उ फतफशलू वतज़हब रीहुकुम Pra çdo musliman ahmedian dhe çdo njeri duhet të analizojë se deri në çfarë shkalle ai respekton këtë porosi dhe deri në çfarë mase ai sillet me dashamirësi dhe dëmshuri me vëllezërit e tij. Pastaj ai nënvizon और सब्र से काम लो se qëllimi i përbashkët i të gjithë dërguarve të Zotit është që të vendoset dashuria e sinqertë e Zotit dhe ripërtërihen të drejtat dhe raportet njerëzore dhe shoqërore. Derisa nuk arrijmë në këtë shkallë, këto çështje mbeten vetëm si rituale dhe si zakone. Ai këshillon për të shprehur कि बेशुमार शिद्दत पसंद Ai këshillon se për të shprehur mëshirë dhe mirësi për robërt e Zotit dhe për të mos bërë asnjë lloj padrejtësi ndaj tyre, मगर भी ai thot, mos u krenoni as para atij që gjendet në varësinë tuaj, मुसलमानों वाले mos e shani askënd. है इनकी लेकिन इसकी Dhe edhe pse përflet ना आपस का dikush ju përflet, मुल्कों में dikush përflet rreth jush, खून कायम हो pra ai thot, mos u krenoni as para atij që gjendet në varësinë tuaj dhe mos e shani askënd, edhe pse ai përflet rreth jush. Bëhuni të thjesht, të zemërbut, का सदर të mirë dashës, इन
dhe të dhimbshur për njerëzin dhe që të pranohin një nga Zoti. Pastaj ai shkruan: "Çfarë ju kërkon Zoti? Çfarë ju kërkon Zoti? Që të sileni me drejtësi me gjithë njerëz, madje të bëni mirësi dhe favor edhe atij që nuk ka bërë asnjë nder ndaj jush. Madje duhet të sileni me aq dëmshuri sikur ai ka lidhje farefisnore me ta. Ashtu si nanat sillen me fëmijët e tyre. Shkalla më e lartë është ajo kur veprat e mira shfaqen natyrshëm te njeriu. Dhe kjo shkallë i ngjan nënës. Pra, kur do të arrijnë këto standarde? Në zbatim urdhrat që lidhen me dëmshuri dhe dashuri, vetëm atëherë njeriu mund të ndjejë dhimbjen e tjetërkujt. Ne me mëshirën e Zotit dhimbsemi për njerëzit dhe i tillë duhet të jetë çdo musliman ahmedian. Nëse i përmbahemi kësaj sjelljeje për njerëz në përgjithësi, atëherë për muslimanët këto ndjenja na ngjallin me gjithë fuqi. Çdo mizori që ushtrohet mbi ndonjë musliman dhe sidomos kjo padrejtësi e fundit e kryer në Pakistan na ka sëmbuar në shpirt. Po kështu, edhe zullumët që kryhen në botën muslimane nga kushdo na lëndojnë rënd. Ndjenja e kësaj dhimbje na rëndon akoma më shumë kur ne i bëjmë thirrje botës se Zoti i lartësuar për të dhënë fund këtyre padrejtësive në përputhje me premtimin e tij ka dërguar Mesihu premtues alayhis salam. Me ardhin e tij do t'u jepet fund luftrave dhe torturave e do të promovohet dashuria dhe dëmshuria. Andaj dëgjojeni që të vendosen mësime të vërteta të Islamit në botë. Kjo botë me gjithë kësaj thirrjeje të ashtu quajturit ulemat gjenden në kryeradhën e armiqësisë ndaj nesh. Pra, me gjithë kësaj thirrje të ashtu quajturit ulema dietar gjenden në kryeradhën e armiqësisë ndaj nesh. Dhe në një gjendje të tillë zhduket çdo ngjarje dhe në një gjendje të tillë zhduket çdo ndarje midis drejtësisë dhe dëmshurisë dhe si rrjedhoje shoqërinë e mbështetjera dhe çrregullime dhe derdhet gjaku i pafajshëm. Asikur dietarët musliman të kuptojnë rëndësinë e kësaj çështjeje, edhe në vend që të tentojnë për shkatrimin e umetit musliman, në bazën sektare ushtrojnë përpjekje të sinqerta për rrënjosjen e mësimeve të paqes, harmonisë dhe dashurisë së Islamit te muslimanët. Ashtu siç ka nënvizuar Mesihu premtues alayhis salam, ne duhet të rrezojmë edhe për shtypjen e gabuar të jo muslimanëve rreth Islamit, se ai është fe e ekstremizmit dhe i shpatës. Allah mundsoft të veprojmë me mend. Lutuni shumë për Pakistanin dhe vendet e tjera muslimane. Allah zbrit paqe dhe harmoni në këto vende dhe i mundsoft sunduesit dhe popullin e thjesht të identifikojnë vlerat të vërteta të Islamit. Allah na mundsoft të vendosim shembulle më të shkëlqyer të këtyre mësimeve. Për shkak të gjendjes aktuale në Siri, Irak dhe Libi, përveç qytetarëve të tyre, edhe muslimanët ahmedian po kalojnë kohë të vështirë. Lutuni edhe për ta, se Allahu largoft mundime. Disa prej tyre po durojnë sfilite të rënda, sepse të dyja palët në konflikt janë kundër tyre, pra kundër muslimanëve ahmedian. Ata nuk po marrin asnjë ndihmë. Allah i mëshiroft dhe i liroft nga kjo vuajtje e rëndë. Pas faljes së namazeve do të udhëheq disa gjenaze në munges. Një gjenaze i përket vllait ton martir Mubarak Ahmad Sahib, Ali i Amir Ahmad Bajwa, nga
krahina Toba Tek Singh në Pakistan. Ai ishte martirizuar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Disa persona të pa identifikuar e kishin rëmbyer nga ferma e tij me datën 26 tetor të vitit 2009 dhe akoma nuk kishte zbuluar asnjë informacion në lidhje me këtë rrëmbim. Megjithatë, para disa ditësh me arrestimin e disa terroristëve nga Gujarati është zbuluar që ata kishin vrarë edhe Mubarak Bajwa sahibin duke e konsideruar si një ofendues i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra ata e kishin vrarë dhe pastaj kishin varrosur në atë vend. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tani të gjitha janë bërë autoritet për të dhënë vendime fetare dhe për të ekzekutuar njerëz në bazë të këtyre vendimeve. Në familjen e martirit e të ndjerit Mubarak Ahmed sahibit, Ahmediati kishte hyrë nëpërmjet gjyshit të tij Mukarram i nderuar Pir Muhammad sahibit. Kishte një lidhje të ngushtë me familjen, ishte një familje besimtare dhe martiri ishte Ahmedian për lindjes. Ishte lindur në vitin 1953 dhe kishte ndjekur vetëm shkollën fillestare dhe pastaj merre me bujqësi. Martiri ishte njëri i ndershëm, fesnik, i sjellshëm dhe i shoqërueshëm. Babai i tij Amir Ahmed Bajwa sahib dhe vllai i tij Rashid Ahmed Bajwa, të dy kanë qenë amir të xhamatit të Këtualit dhe ndërsa një djalë i tij Zohur Ahmed sahib është kryetari i Majlis Khudam al-Ahmadiyya në atë xhamat. Përveç bashortes së tij, ai ka lënë edhe 4 djem, Zohur Ahmed, Nasir Ahmed, Atik Ahmed e të tjerë. Në lidhje me këtë ngjarje, duhet thënë që në natën e datës 26 dhe 27 tetorit, disa persona kishin rrëmbyer Mubarak Ahmed Bajwa sahibin dhe një shërbëtor të tij, një punonjës të tij, Sikandar Mahmud sahib, i cili nuk është Ahmedian, dhe këta u rrëmbyen nga ferma e tij dhe pengmarrësit ishin erdhën me 2 makina dhe pas disa ditësh pengmarrësit duke lëruar punëtorin e tij, kontaktuan në celularin e atij punonësi dhe kërkuan para në këmbim të pengut dhe kërkuan 20 milion rupi si çmim për lirimin e Mubarak Ahmed sahibit dhe pastaj me kalimin e kohës ata kërkuan, duke zbritur këtë çmim, kërkuan 100.000 rupi. Fillimisht ata kërkuan që këto para të dërgoheshin në një vend të quajtur Kohat ja Parachinar. Pastaj kontaktet me pengmarrësit u ndërpren dhe as policia nuk arriti të nxjerrte ndonjë përfundim. Edhe pastaj policia e atij vendi kontaktoi Amir Xhamatin edhe duke treguar që kishin disa informacione në lidhje me këtë rrëmbim. Edhe kur vllai i të ndjerit shkoi te policia, ata treguan që
policia kishte arrestuar disa pjesëtar të lëvizjes Taliban Pakistan dhe njëri prej tyre me emrin Wajid kishte rrëmbyer Mubarak Ahmed Bajwa sahibin, edhe pas rrëmbimit ai I kishte thirrur me thik dhe duke coptuar trupin e tij ai e kishte varrosur në një grop. Pra kur ky person gjithashtu tregoi që ishte I ndjeri, ishte ofendues ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, naudhubillah. Edhe ky person, I cili kishte martirizuar të ndjerin, ishte përpara ka qenë I krishter dhe pastaj ishte konvertuar në fenë islame dhe tashmë duke kthyer në fenë islame ishte bërë pjesëtar të lëvizjes Taliban dhe babai I atij personi ishte punonjës në familjen e të ndjerit dhe ai tregoi që pas rrëmbimit ata e quan të ndjerin në një fshat të quajtur Kotli, edhe ata I kishin lidhur me zinxhir dhe e mbanin në bodrumin e xhamis dhe një ditë ata pas faljes së yatsis e therën me thik dhe duke prer kokën e tij dhe duke coptuar trupin e tij ata e varrosën në një grop. Kur policia e pyeti atë person arsyen e këtij krimi, e kësaj vrasje makabre, ai u përgjigj që ne ashtu ishim urdhëruar nga komandanti ynë. Pra që këta njerëz janë ofendues ndaj të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, edhe prandaj duhen vrarë, prandaj duhen ekzekutuar. Dhe ne ishim të detyruar të bindeshim porosisë dhe urdhërit. Pra kjo është gjendja e tyre, sa edhe tani edhe vrasja, martirizimi I këtyre fëmijëve të pafajshëm pa asnjë arsye. Kjo është puna e këtyre terroristëve të Talibanit. Allahu I lartësoft shkallët shpirtërore e të ndjerit dhe u dhënë sabër dhe gajret fëmijëve të tij. Gjenazja e dytë I përket zonjës Amina Osaf sahiba nga Kababiri, pra në Palestinë, e cila ka ndruar jetë me datën 12 dhjetor 2014. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajo ishte ahmediane për lindjes dhe babai I saj ishte ndër ahmedianet të parë të xhamatit të Hefës. Ajo e ndjera shërbeu edhe si kryetare e organizatës së grave dhe njëkohësisht edhe sekretare për tabligh në Lajna në xhamatin e Kababirit. Ishte një adhuruese përkushtuar të Zotit, ishte përkushtuar edhe ndaj lutjes, ishte një grua mikpritëse dhe shembullore në sakrifica financiare dhe një antare fesnike. Kujdese edhe për mikpritjen e musafirëve që vinin në shtëpinë e misionit, predikonte rreth xhamatit me një mënyrë të shkëlqyeshme, sile me mirësi dhe me shumë dhëmshuri dhe dashuri me familjet e misionarëve. Kur po ndërtohe Xhamia Mahmud në Kababir, ajo sakrifikoi një shumë të konsiderueshme për ndërtimin e kësaj xhamie dhe gjatë ndërtimit u kudes edhe për mikpritjen dhe për ushqimin e punëtorëve. Kishte një dashuri të pastër ndaj kalifëve të xhamatit dhe dëgjonte fjalimet e tyre me shumë vëmendje, të cilat transmetohen në mëta, madje u tregonte edhe të tjerave për mbledhjen e fjalimeve dhe ishte e gatshme për të nënshtruar çdo porosi të kalifëve
ajo mësoi edhe fëmijëve leximin e Kuranit famlar dhe të gjithë anëtarët e Kababirit e suleshin me shumë respekt dhe nderim me të, pati mundësi edhe për të bërë umra, kishte shumë dëshirë për të vizituar Kadianin edhe që të lutej në varrin e Mesihut e Premtuar selam, edhe Zoti i përmbushi dëshirën e saj dhe jo vetëm një herë, madje ajo pati mundësi për të vizituar Kadianin 3 herë, edhe duke marrë pjesë në Xhelsa Salana të Kadianit. Ajo ishte pjesëtare e sistemit të testamentit dhe ishte tezja e Muhammad Sharif Oda sahibit, i cili është amiri Gjematit të Kababirit, si dhe tezja e Munir Oda sahibit, i cili shërben si drejtor i MTA-s në Providence dhe Munir Oda sahib shkruan që ajo që tezja e tij kaloi gjithë jetën në shërbimin e Islam Ahmediatit dhe na u kudes për ne sikur se ishim fëmijët e saj, dhe me që prindërit tanë për shkak të punës shkonin larg shtëpisë, edhe ajo ndërkohë kujdese për ne, ishte shumë e rrept në faljen, në kryerjen e faljes në kohën e tyre, dhe ishte ndër të parat të cilat ishin bërë pjesëtare e sistemit të wasiyetit. Siguronte të ardhura përmes punës së rroba qepsis, dhe pavarësisht nga të burime të kufizuara të ardhurash, ajo nuk merrte asnjë ndihmë dhe nuk pranonte asnjë ndihmë, dhe ndihmonte edhe fëmijët e familjes në arsimin e tyre me kontributin e saj, pra ndihmonte u vinte në ndihmë të tjerëve në kohë të vështira. Ajo nuk ishte se kishte pasur mjaft familje jo ahmediane, por ajo i refuzoi dhe i qëndroi besnik Gjematit dhe nuk u martua. Fjalët e saj të fundit gjatë momentit të vdekjes ishin la ilaha illallah. Gruaja e misionarit tregon që ajo e donte shumë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ajo tregon që një herë ajo i jepte ilaç për të pirë dhe ajo ndjera piu vetëm një gëllëng, dhe kur gruaja e misionarit i tregoi se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam pëlqente të pinte në 3 gëllëng, atëherë ajo menjëherë e pranoi edhe piu një gëllëng tjetër, edhe pse përpara kishte refuzuar. Gjenazja e tretë që është në mungesë i përket Ibrahim Abdurrahman Bukhari sahibit nga Egjipti, i cili ndroi jetë me datën 13 dhjetor 2014 në moshën 63 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Në moshën 18 vjeç, pra në vitin 1969, ai kishte pranuar Gjematin duke bërë bet, dhe kishte parë, Indieri kishte parë kohën e periudhën e 3 kalifëve, dhe kishte përfituar edhe nga shoqëria e ahmedianëve të parë egjiptian, pra me Muhammed Basuni sahib dhe Muhammad dhe Mustafa sahib, si dhe me shoqërinë e Helmi Shafi sahibit. Pas pranimit të Gjematit kishte pasur mjaft kundërshtime nga familja dhe nga miqt e tij, nga familja e bashortes, por përballë të gjitha këtyre mundimeve dhe vështirësive, ai i qëndroi besnik betimit të tij ndaj Gjematit dhe i qëndroi besnik këtij betimi me përkushtim dhe me përullësi dhe besnikëri, edhe pse ai u kërcënua me divorc ose me ndarjen nga bashortja e tij, po ai përsëri edhe si dhe pati mjaft probleme dhe vështirësi edhe në punën e tij, madje kishte nevojë për një farë leje për të vazhduar punën e tij, dhe për shkak të Gjematit ai vazhdimisht mundohej dhe shqetësohej
dhe pengohe në marrjen e kësaj leje, dhe kështu duke shkaktuar një shqetësim emocional dhe psikologjik, por ai ai vazhdoi dhe vazhdoi rrugën e tij në xhamat dhe nuk shfaqi asnjë lloj dobësie. Pavarësisht vështirësive financiare, ai ishte gjithmonë i gatshëm dhe i përpikt për të paguar kontributet e tij dhe sadakat. Pas martesës, bashortja e tij, duke parë karakterin dhe predikimin e tij, pranoi xhamatin. Në vitin 1988 ai bashkë me familjen e tij udhtoi në Nigeri dhe aty në një shkollë të xhamatit shërbeu si mësues i gjuhës arabe për 2 vjet e gjysmë. Ishte shumë i përpikt në namazet dhe në pagimin e kontributeve dhe pavarësisht nga sëmundja e rëndë, ai edhe në ditët e fundit vazhdonte të vinte vazhdimisht në xhami për faljen e xumas. Ka lënë pas 3 fëmijë. Vajza e tij është e martuar dhe jeton në Amerikë, kurse 2 djem, Ahmed dhe Mahmud, jetojnë këtu në Angli. Allahu i lartësoft shkallët shpirtërore, e mëshiroft dhe u dhënë sabër dhe gajret familjarëve të tij. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.